Gjurmët e këmbëve të vogla dhe mbetjet e frutave që i konsumuan ishin shenjat e para, se ata frymonin edhe pas 40 ditësh qëndrimi në gjungël. 4 fëmijë të moshës 13, 9, 4 dhe 11 muaj u gjetën të gjallë në zemër të Amazonës në Kolumbi pasi avioni tyre u rrëzua me një majë në këtë shkretir. Lajmi për aksidentin kishte trunditur gjithë vendin, i cili nisi një operacion masiv shpëtimi për të gjetur familjen e zhdukur indigjene. Dy javë pas rrëzimit, një ekip kërkimi së pari gjeti fluturakën në një pjesë të pyllit tropikal, me trupat e vdekur të tre të rriturve në bord, por jo edhe fëmijët e vegjël. Por këmbgulja tyre përgati një muaj e gjysmë dhe rezultat të pabesueshëm për shumë kë. Ky rast unik i mbietesës së katër fëmijëve emocionoi shumë edhe presidentin e Kolumbisë. Ata ishin vetëm, ishin ata që arretën një mbietesë shembullore. Kjo do të bëhet histori. Këta fëmijët janë sot, janë fëmijët e Paqes dhe fëmijët e Kolumbisë. Fëmijët u transportuan në Bogota, kryeqytetin e këtij vende. Ambulancat në pritje i dërguan me shpejtësi në spital, ku ata morën kujdesin mjekësor për të cilin kishin aq shumë nevojë. Mes atyre që prisnin më ankth ishte edhe gjyshja tyre, Fatime Valencia. E pushtuar nga emocionet, ajo shprehu mirënjohjen e saj të thellë për shpëtimin e tyre, duke falendëruar si shpëtuesit, ashtu edhe atë që e quajti nëna tokë për mrekullinë e mbijetesës së nipave e mbesave të saj.